Dashamirçehi sulmon Metën dhe Berishën, u bën thirrje të largohen nga politika. Kreu i LZK-s Dashamirçehi ka sulmuar kreun e PL-s Ilir Meta dhe ish-kryeministrin Sali Berisha. Ai deklaroi në një intervistë televizive se nuk do të marrë pjesë në protestën e thirrur nga opozita 11 shkurtit. Unë për tribun nuk hipi, nuk ndajmë të njëjtat ide me ta, por gjykoj që çdo njeri e grup politik dhe shoqëria civile e biznesi duhet të reagojnë ndaj kësaj situate. Si qytetar janë bashkuar të gjitha protestave, si njeri politik nuk ndaj të njëjtat ide as me Berishën dhe as me Metën. Unë gjykoj që kemi nevojë për adresa të reja politike, nuk riciklojmë vetveten pafundësisht. Këtu kanë ndodhur gjëra në çdo kohë dhe në kohën e Metës dhe Berishës, duhet të largojmë ramën. Kjo na bashkon, por nuk duhet të vazhdojmë qorazi besnik të partisë. Thaj. Shehi theksoi se populli duhet të reagojë ndaj çdo të keqe në këtë vend, që sipas shehit këtu është kalcifikuar. Protesta është e rëndësishme, por nëse ja delegojmë pritshmërinë protestës, bëjmë një gabim. Shpresoj që të jetë e madhe për të treguar se populli reagon ndaj së keqes, por këtu po ndodh përtit. Kokain pastruese, inceneratorët që nuk merret vesh ku kanë shkuar milionat. Këtu ndodh përtit në punës të lartë, sa e kanë shpërsosur idenë e skandalit.